Historia e trisht e pusetave të hapura pak a pak në shumë rrugë të Durrësit vazhdon sërisht. Ndonë se ky fenomen është reduktuar disi pas vendosjes se një numri kapakësh plastik, por që ende nuk e kanë zgjidhur përfundimisht këtë fenomen negativ. Situata është akoma më e rëndë sidomos në trotuare, kjo dhe për shkak të përmasave më të mëdha të këtyre pusetave. Për çdo kalimtar, ky realitet është mjaft shqetësues dhe i bën thirrje bashkisë ta zgjidhë sa më parë këtë problematikë qytetare. Do thyem ndoj dorë, ndoj këmbë, pleqtën në shpesher nuk i shofi, nga makina s'ke ku të shkosh, këtu është merë. Tërë po se dhe shifë dhe atje në qoshe është, venë leqia pisliku të është për vjenë vera. Do marim së mundje kolera do nëzër me gjikë të pisliqë, asë njëri s'kujdeset. Asë njëri s'kujdeset. Falemderi dhe ju inshallah po sensibilizoni njërzit që meren me këto punë. Shumë që se o, normal. Shë se batë to. Kalojnë fëmi, kalojnë... Do është shkolla, kopë që qenë shto. Shumë të rezikume këtë grobat. Momente janë ato që mund të bijesh në grobë, pluk pisliqat, mi që shesin pa hedhin dhe pisliqat në rrugë. Shumë është i susë, se fujë vinë në atë, këtu thënë qafë, dhe vdesh. Kjo është me meturino, a kuptonë, kjo është me meturino, nesit më tjetë më meturino vinë, atje ngellë, bashkia zë bonë gjodat. E tek sa mendonë se hapja e sezonit turistik është qështje ditësh, atëherë situata e pusetave të shëndruara në Gratska është akoma më e mpretë. Kjo pasi bashkë me rrezikun e tyre, tashmë për fat të keq transmetojnë dhe përçojnë edhe imazhin negativ të Durrësit bregdetar.